Si e fillimisht me mëngjesit, si anis kështu? Në përgjithësi jam kështu person i mëngjesit, po në mëngjes në ora 7 zgjohemi, u t'jem gati kështu për intervista. Kështu që sot ishte një mëngjes më i hershëm, po shumë i këndshëm. I hershëm do të ishte si të qofë, sepse sot e keni pikërisht atë ditën finale të Mjarçitek Festival, që në edicionin e dytë sot, apo jo? Po, neve do të thotë sot fillojmë me punëtorinë në komunën e Prishtinës, edicionin e dytë kemi fillu këtë vit në Gjakov, në muajin korrik. Mirë po, punëtërinë në Prishtinë e fillojmë sot dhe si zakonisht punëtërinë do zgjohasin 4 javë, ndërsa dita e parë fillon sot pas dite dhe tëtë nga ora 16, kur vetë se pjesë marse do t'i kemi aty në salë. Si janë projektuar, si janë para parë këto punëtërinë dhe nga tërgo pak edhe e kaluar asë i ka qënë? Fix, atëherë neve kemi fillu me kryeqytetin vitin e kaluar, dënë se pandemie dhe situata ka qenë shumë e komplikuar, edhe ka ndiku jashtë zakone shumë në riorganizimin e gjitha aktiviteteve. Mirë po, kemi arritë të kombinojme edhe me aktivitete fizikisht edhe online, në gjajshëm do vazhdojmë të tëtë. Neve kemi para pa që këtë vit në komunën e Prishtinës të fillojmë nga muaj e shtator, po si që dim të gjithë që masat mandej kam bu një farë në dryshimi dhe kemi prit risat bojt një lirimi e masave në mënyrë që të mos rezikojmë as pjesë marsit, as qytetarët, sepse këto punëtori do është villohen në bashkëpunim me qytetarët për këtë arsye dhe janë shtyrë dhe të tëtë. Festivali çdo vit tenton të zgjerohet në komuna tjera. Këtë vit e kemi pasur të Gjakovën në mënyrë që të decentralizohen gjitha aktivitetet. E dim se është jashtëzakonisht shumë e nevojshme të intervenohet në arkitekturë të secilin qytet. E neve kemi tri komponente kyçe që janë dhe të qytetarët, përfshirë në redizajnimin e hapsirave publike, arkitektet të rinë në si cilën komunë prashkojmë në nivel lokal, trajnohen përgatitën për tregun e punës, duke përfshirë direkt në këto projekte, dhe komuna pra si institucion i cili është edhe donator në këto projekte, duke marë prioritetet e këtyre komunave, duke zhvilluar projekte për mes të rinjve, duke i konsultu qytetarët. Dhe është një trikënç pra i kombinuar kështu. Shumë i mirë në fakt. Po, definitivisht, dhe përmendesh që të zgjasë 4 javë, që ka të të ketë saksisht gjatë këtyre 4 javë e keni zjedhën, do shtë ndonjë objekt ose pjesë të Prishtinës, ku të fokusohin e më tepër? Po, këtë vitje me akan që i do të tëtë tregjet, ashtu keme fillua dhe në Gjakov, është një kultur të tëtë e gjitha qyteteve, sidomos me Gjakovën që dihet që ka pas një zhvillim ekonomik ndër vite dhe të njëhet për këtë pjesë, mirë po sa janë harru tregjet, sa duhet të modernizohen, çfarë funksione tjera duhet të ushtohen këtyre tregjeve, a vizitohen ma shumë ka grupë moshat e shtyra, qysh me i shtyrë dhe të rritë me shkun tregje, gjitha këto të trajtohen edhe në komunën e Prishtinës. Gjatë punëtërive qysh e përmenda që fillojnë pas dite, do të ketë ligjërata, mirë po gjatë gjithë javës pas taj, do të ketë punë grupore, ku grupi koordinohet me orarin që ju përshtatët, edhe që e kombinojnë orarin edhe me punën, edhe me gjithë qytetarët pra, duke e pasi kur është fluksi ma i madhe qytetarëve, sepse do të bëtë hulumtim në këtë punëtëri, për me pa të me thonë gjendjen, për me arrit pastaj disa rekomandime dhe propozime përsa i përket tregjeve, e lokacioni konkret në komunën e Prishtinës është tregu i Ulpianës. Ok, këtë do me thonë dhe tjetë a i fokusi apo synimi juaj në këto punëtori. Ajo qëfar ka të mirë ndër të tjera është kjo festival është edhe qytetarët njërës e thjesht, po them mund bashkan gjitën, apo jo? Jo vetëm ato të fushës që janë. Si ka rezultuar dheri më tani? Në fakt, ka qenë e shumë pritur, sepse neve si shoqëri civile dhe si organizohet, zakonisht dhe të tëtë në këto projekte tona, synojmë që të ketë impakti kë qytetari. Dhe në gjitha aktivitetet e projekte që keme pas, e keme vrejtur që në përgjësi prona e përbashkët kolektive po shkadrohet nga vetë qytetarët, ndonjë se intervenohet qofë nga institucionet lokale, qëndrore, apo edhe donatorë ndërkomtare vendorë, mirë po, ma ndej nuk mirë bëhet nga qytetarë cilë janë shqyëzuesit kryesor të këtyre hapsirave. Pra ndaj kemi pa të nevojshme që gjatë këtyre intervenimeve të përfshihen qytetarët duke dhënë një ditë konkrete, duke treguar nevojat e tyre, sepse kush ma mirë se banorët e lagjës i din problemet edhe kërkesat e do të që janë bëjkërish për ato lagjës që trajtohen. Për këtë arsye, neve kemi marë qytetarët dhe kemi pa që është nevojshme të ngjallet ndjenja bashkëpronësisë,
Sepse ndër vite kemi pasur që në pronat publike fillon e kemi një farë historikoni si përgjithësi si Kosovë po e them, për shkak të pushtuesve të ndryshme, gjithmonë do të thotë prona publike është pasi pronë që ka qenë e pushtuesit dhe ndërkohë gjithë ajo revolta ndaj pushtuesit kur është ndryshuar pushteti, është shkatërruar prona publike. Ne ende nuk e shohim pronën publike si të mirë të përbashkët dhe si bashkëpronar të këtyre pronave. Prandaj duhet ende të intervenohet dhe përmes këtyre intervenimeve po bëhet edhe vendisimi. Sa qytetarë janë zgjedhur që do jenë pjesë e këtyre katër javëve gjitha punëtorive që do të bëhen? Në fakt, ne kemi zgjedhur, do të thotë përmes aplikimit kemi zgjedhur arkitektët, ndërsa sa i përket banorëve që do të përfshihen në ulëmtim, gjatë punëtorisë do të vendoset mostra sa duhet të përfshihen sa qytetarë, e mandej do dalin terreni dhe do e shohin domethënë se si është gjendja në terren dhe sa është nevojshme. Ndërsa sa i përket pjesëmarrësve, përfituesve do të thotë të punëtorisë, janë 16 arkitektë dhe sociolog të ri, kemi bënë një ndërlidhje do të thotë të tillë për shkak edhe të ulëmtimeve me sociologëve dhe bashkëpunimit me arkitektë. Kombinim dhe me thënë perfekt deri në fund. Ndërko, qytetarët si mund bën pjesë, ose i zgjidhni ju, ose do të intereson vetë ata si mund t'jen pjesë e këtyre punëtorive? Në fakt, ideja është që do të dalin në teren, do të bashkëbisedojnë, përveç intervistave, do të ketë edhe pyetësorë, anketa të ndryshme, kështu që mostra do të jetë kryesisht e rastishme, përveç personave që janë targetuare që do të jetë komuniteti i Ulpianës edhe tregshitësit aty, në mënyrë që ata janë domethënë të përhershëm, po duhet të jenë edhe persona kështu të rastishëm, të cilët e vizitojnë tregun apo kalojnë në lagjen Ulpiana. Pra, mund t'jen edhe nga vende tjera apo nga zona tjera të Prishtinës. Nuk është domosdoshmë 100% prej Ulpianës. Pa tjetër, për shkak që ka që edhe prej lagjeve tjera, do me thunë, e vizitojnë, sidomos lagjet në afërsi, që është edhe lagja Dardania, pastaj do me thunë, ndodhë që edhe prej lagje spitalit, se dim që jemi disa të regjion në komunën e Prishtinës, dhe do të bëtë edhe një ulumtim i përgjithshëm për me pa gjendje sa të regjion, kemi edhe të regje mobile, e gjitha këtu funksionet, mirë po, mas gjitha analizave edhe një historikut të këtyre të regjeve, do ndalemi pra në tregun e Ulpianës. A do të përfundoni këtë edicion me Prishtinën, apo do të ketë një qytet tjetër që do të jetë i radhës kështu gjatë këtij projekti? Këtë vit do ndohemi vetëm me Gjakovën edhe Prishtinën, kështu që vitin e ardhshëm neve kemi filluar edhe përgatitje si gjithmonë një vit më herët për me u zgjeru mandje edhe në qytete tjera, apo kemi edhe takime, po kjo le të mbetet për vitin e ardhshëm. A ka qenë e vështirë kjo puna e hulumtimit, e daljen terren edhe pastaj normalisht edhe me këtë pandeminë që na i ka vështirësuar gjërat ashtu siç e them fillim? Si ka shkuar puna, dhe më thënë kjo prapa skena deri sa erdhëm të këtë ditë? Është dashtë organizim, e riorganizim shumë i shpesht deri në finalizimin e punëtërisë të parë, për arsye që është dashtë kombinohemi, varësisht shysh kanë qenë masa. Ndoshta ne kemi bu gjitha përgatitjet që të takohemi fizikisht me gjitha leje dhe gjitha përgatitjet tjera të nevojshme, mirë po në fund e kemi kthyer online për shkak të masave e gjithçka tjetër. Mirë po, na e kemi fillu në pandemi, kështu që ja kemi marrë dorën. Ja, marrë dorën. E keni fillu në situatën më të vështirë, kështu që tash s'keni me pas probleme, sa dhe s'kemi letë. Ne urëm shumë që të shkoj mire dhe puna juaj në fund të themi me apo pandemi të shkoj ashtu si që keni planifikuar. E shumë suksese në këto javë. Faleminderit shumë juve për intervistën, për ftesën dhe energjinë.